Prokuroria Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit Organizuar ka përfunduar hetimet për inceneratorin Elbasanit. Prokurori çështjes Klodian Braho ka thirrur palët e përfshira në këtë vepër penale për të komunikuar mbylljen e hetimeve të bashkëpandehurit në dosjen hetimore Lefter Koka dhe Klodian Zoto përmes mbrojtësve të tyre ligjor janë njohur me akuzat përkatëse, ndërsa kanë ende 10 ditë kohë për të paraqitur në SPAK pretendimet derisa dosja hetimore të shkojë për gjykim. Përfundimi i këtij hetimi për Elbasanin është i pari nga tre hetimet e iniciuara nga SPAK për të ashtu quajtur afera inceneratorëve. Në lidhje me këtë aferë të dyshuar korruptive, në burg ndodhet ish-ministri i mjedisit Lefter Koka, ish-drejtori i Politikave Mjedisore Pëllumb Abeshi, si dhe Bardhyl Çabiri, Etleva Kondi, Jonida Zeqi dhe Serafin Papa, të gjithë ish-anëtarë të komisionit për lejen e inceneratorit, ndërkohë në kërkim policor janë ende Klodian Zoto dhe Stela Gugallja. Lefter Koka akuzohet nga SPAK për shpërdorim të detyres, pastrim të parave dhe korrupsion në vlerën prej 3.7 milion eurove, ndërkohë në SPAK vijojnë hetimet për inceneratorin e Fierit, dosjat e cilit pritet të shkojë së shpejti për gjykim, ndërsa nuk ka të dhëna për ecurinë e hetimeve për inceneratorin e Tiranës.